Shqipëria po kthehet në një korridor zhvillimi në të gjithë sektorët, prandaj dhe kjo është koha e dur për investimet e huaja. I pranishëm në Forumin Ekonomik të Tiranës, Kryeministri Edi Rama u bë rithirrje sipërmarrësve të huaj që të zhvillojnë idet e tyre në vendin tonë, pasi sipas tij kjo është koha e dur. Ne po e kthejmë vendin tonë në një korridor zhvillimi nga veriu në jug, aeroporte dhe porte të reja po ngrihen. Shqipëria nuk ka qenë kurrë më afër dhe dua të përfitoj nga kjo mundësi që më jepet këtu sot, që gjithashtu të them edhe disa fjalë për investitorët. Ata duhet të kuptojnë të gjithë se momenti është tani dhe Shqipëria është gati për investime të cilësisë së lartë dhe afatgjata. Ne mirpresim partneritete që ofrojnë dijen, ekspertët, inovacionin. Kreu i qeverisë përsëriti edhe një herë objektivin për antarësimin në BE në vitin 2030. Negociatat janë të hapura, kapitujt po ecin përpara dhe objektivi ynë është realist dhe i arritshëm. Patjetër, me një kusht, që Europa të mbajë premtimin dhe që së bashku ne t'i përmbajmë kalendarit për të cilin jemi marrë vesh bashkarisht. Antarësimi i Shqipërisë në 2030 është absolutisht i mundshëm dhe nuk jemi këtu për të pritur për Europën, por që ta ndërtojmë Europën këtu dhe prandaj ne jemi kaq të zellshëm për të ndjekur këtë rrugëtim drejt Europës. Ai theksoi se me përbarimin e bërë përgjatë viteve, Shqipëria tashmë shihet me një qasje tjetër nga ndërkombëtarët. Shqipëria nuk shihet më si një cep i largët në hartë, por si një vend ku gjërat ndodhin, ku reformat nuk janë premtime, por praktika dhe ku shndrimet, transformimet nuk janë slogane, por fakte të përditshme. Investimet e huaja në vendin tonë, sipas të dhënave nga qeveria, kanë kapur shifrën e 1.58 miliard eurove gjatë vitit 2024.